Zonja dhe zotrin, jemi bashkë në hapësirën e intervistës, ku do ndalemi në atë çfarë po përflitet më shumë ti në fakt këtë ditë, pikërisht për çështjen e inceneratorëve. Do marrim një këndvështrim nga ana ekonomike se si këto afera që po diskutohen ndikojnë në ekonominë vendase, qoftë në buxhet apo në taksa dhe pasojat që shkaktojnë. Sot do të kem në Skype në një lidhje zotin Zef Preçi, që është ekspert i ekonomisë. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. E nisim pikërisht me këtë çfarë po ndodh në kuvendin e Shqipërisë, po trajtohen këto komisione parlamentare për inceneratorët ku opozita po i akuzon pra se kanë përfituar tendera si për proces të incinerimit, ku në fakt ky proces nuk po kryhet, po vetëm janë lënë fille. Si keni parë këto akuza dhe kush duhet të japë llogari përballë këtyre? Së pari duhet të them që ajo çfarë po ndodh në komisionin hetimor të ngritur me iniciative në opozitës në kuvendin e Shqipërisë duhet parë si një ushtrim qytetarie, ushtrim përgjegjshmërie dhe shprehje qarten për ata deputet që me ose pa hir, me ose pa vullnet, rreshtohen si avokat të personave në kërkim ndërkombëtar dhe të abuzantëve me pushtetin. Në të njëjtën kohë është rëndësishme që siç ka përcaktuar dhe presidenti amerikan, siç është angazhuar të paktën zyrtarisht elita politike shqiptare në pushtet dhe në opozitë, për të distancuar nga kultura e pandryshueshmërisë, pra nga mosnëshkimi i atyre që e përdorin pushtetin për të pasuruar. Sa i takon në aspekteve tjera, pastaj teknikaliteteve, tashmë me sa duket edhe agjencia e posaçme për luftën kundër korrupsionit, SPAK, ka arritur të mbledhë informacion mjaftueshëm të paktën në aspektin e korrupsionit. Ndërkohë ajo që për mendimin tim është shqetësuese, është fakti që vendimmarrjet e qeverisë, vendimmarrjet e eksponentëve kryesor të saj me ose pa firma në dokumenta kanë lënë një gjurmë të tillë, kanë krijuar një situatë të tillë ku fondet rëndësishme shtetërore janë devijuar nga qëllimi primar, nga buxheti i shtetit, nga interesat e qytetarëve, votuesve, taksapaguesve për xhepat dhe interesat e ngushta të një minimumi njerëzish për shkak të fuqisë tyre në pushtet. Gjë që nuk duhet lejuar dhe mendoj se kemi të bëjmë me element të rrezikshëm që kërcënojnë sistemin dhe që mund të konsiderohen element krimi të organizuar. Por kemi parasysh zoti Preçi që janë jo pak para në fushë le temi kur diskutohet për këto tendera. Ka rregulla që duhet të ndiqen, pse shkelen kaq hapur këto rregulla dhe parat le temi zhduken, merren diku nga dikush, por në fakt dëmi që shkaktohet nuk është i vogël. Janë 30 vjet që kanë kaluar dhe djajt jo vetëm kanë dalë nga shishja, por djajve ju ka dalë frika dhe ndëshkimi dhe nurojt ketë në shkim, ndonëse nuk është nështë shumë humane kjo fjalë, por në shkimi është mënyra vetme që stabilizon administratën, që bind elitën politike për barazin para ligjit, edhe një kosisht e bën vendin më tjetushëm. Duhet kuptojmë që largimi i shqiptarëve, më shumë se 20% e popullsisë, largimi i rinis gjatë 3 dekadeve të fundit, për postaqërisht gjatë 10 viteve të fundit, janë dëshmi e revolte, se e informë revolte. Kështu që në këtë kuptim, Shqipëria nuk bëhet e jetushme me drejtues që abuzojnë me fondet buxhetore, që i përdorin pushtetin për të pasuru veten e tyre dhe elitën që i mbështet, pra elitën e biznesit që i mbështet. Në të njëjtën kohë, shpreh keqardhjen që në mungesë të besimit ndaj drejtësisë së re, akoma nuk gjenden nën punës të cilët të mund të flisnin hapur për aferat që kanë ndodhur, në mënyrë që gradualisht të shkëputeshin vërtet nga kjo klasë politike e korruptuar, abuzive dhe që ka cënuar rënd jetesën e qytetarëve shqiptarë. Është përtarë të keqë që akoma ka në punës që bëjnë burg për shefin në një kohë që ndoshtë atë nuk janë përfshirë, dhe në mendoj se shumica administratës nuk është e përfshirë, por në nënkërcënimin e bukës gojes dhe joshu nga interesat vogla, nga interesat vogla korruptiva apo përfitimet tjera, abuzon me detyrën. Mendoni se aferat të tilla duhet të ishin diktuar më përpara se opozita t'i sillte në vëmendje. Pra ka provat mjaftueshme që këtu po kryhet hapur një veprimtari jo e lishme, po përfitohen para në mënyrë jo të lishme? Unë nuk dëshoj të bëj Sherlock Holmes, nuk dëshoj të komentoj në aspektet e provave. Ajo që mund të them është që denoncimet e qytetarëve, duke filluar me mediat si juaja që kur kanë mikrofonin e hapur, duke vazhduar me investigimet profesionale të Birnit, të agjensive të tjera të informacionit,
duke vazhduar me drejtimet e një numri organizatash joqeveritare që janë të papajtueshme me këtë situatë, nuk janë thjesht që bëjnë fresk qeverisë. Nuk kanë munguar për të mos thonë që edhe parlamenti dhe opozita kanë ardhur duke rritur crescendo tehun e goditjes. Natyrisht opozita ka dhe interesa politike, por në fund fare për sa kohë që është interesi publik dhe janë në anë duhur të historisë, mendoj se duhen mbështetur. Ajo që është rëndësishme në këtë proces është të mos delegjitimohen provat që mlidhen dhe njëkohësisht të bëhemi krah, të mftesim, të japim kurajë drejtësisë së re në mënyrë që të evitohen ngjarjet e pakëndshme dhe njëkohësisht të ndodhë në shkimi personave të merituar dhe të mos kemi situata ku bëhet dorëzimi kontrolluar apo pilotimi i dorëzimit. Kemi parë se zakonisht në komisionet që ngrihen parlamentare nga opozita gjithmonë kanë rezultuar pothuajse të dështuara. Në këtë rast si keni parë këto ballafaqime që kanë pasur pronarët e administratave, kompanive që kanë fituar tenderat apo kryetarëve të bashkisë, mendoni që do të sjellin rezultat në këtë rast të këtyre aferave që po fliten sot? Nuk jam optimist për rezultatin, por për sa i takon ndërgjegjësimit publik, sa i takon thash një ushtrim qytetarie, duhet vlerësuar si grupi i minorancës që ngriti këtë çështje në drejtimin e zonës Tabaku, ashtu edhe një pjesë e deputetëve të majorancës, të cilët kur s'kan çaton paktën heshtin, ashtu sikur se do të shprehë keqardhje për ata që shndërrohen avokat personave në kërkim ndërkombëtar. Në të njëjtën kohë, mendoj që interesi, fokusi ndërkombëtar rreth kësaj çështje do të vijë duke u rritur, edhe natyrshëm nuk mjaftohet me një ministër të izoluar, ndoshta më shumë për të mos folur se sa për përgjegjësitë direkte. Edhe njëkohësisht me një tufë të tjerësh të cilët u gëzojnë parave të vjedhura dhe vazhdojnë të ushtrojnë të njëjtën gjë. Kështu që ndëshkimi është mënyra e vetme që na ndan me të keqen dhe njëkohësisht gënja e gishtit një plak. Do thotë ndëshkimi vërtet atyre që janë përgjegjës dhe jo personave bedela, domethënë në emër dikujt tjetër. Kështu që për komisionin, edhe pse jam optimist, rëndësishme është që të çohet deri në fund misionin, nonse un kam parë element të rëndësishëm për përgjegjshmëri dhe nga radhët e majorancës në komision dhe është për të lavdruar qëndrimi i kujdesshëm për të mos rënduar administratën, se un bëj dallim edhe nga ata që u ftuan. Mendoj se pjesa e administratës ka qenë dinjitoze në raportime përballë këtij komisioni, ashtu sikur se pjesa e biznesit vazhdon të demonstrojë ato defekte që biznesi i ka, që lidhen me faktin që janë prestanome, janë emra të vendosur atje për të profesuar dikë tjetër dhe janë gjenie si një administrator kompanie sot, nuk janë gjenie as të flasin për gjërat elementare të funksionit që formalisht do thotë në letra kanë ushtruar. Në të njëjtën kohë, pra sa kanë dalë fakte dhe prova në vlerësimin tim, mendoj se kemi të bëjmë me një skanim të funksionimit të gjithë sistemit për mënyrën se si funksionon jo thjesht sistemi i prokurimit, po konkurenca, konflikti interesave, deri tek fshija rrjeteve kriminale. Cili është komenti juaj përballë tenderave të cilët fitohen pa një garë ose kompania që ofron shifrën më të lartë shpallet direkt fitues ose në këtë rast situatën e emergjencës, siç është thënë një justifikim ose një arsye pretekst nga majoranca që janë dhënë këto tendera? Si e keni parë? Në parë nuk duhet të trajtuar të gjitha me një metër. Ajo çka vjet re në rastin në blokun e parave të shpenzuara për inceneratorët, më sa duket kemi të bëjmë me largim nga strategjia e menaxhimit të integruar të metjeve dhe kalim në rresht parë të asaj që është alternativa e fundit dhe vetëm 1% tur 2 apo 3% volumit metjeve parashikohet në strategji që ka miratuar po kjo qeveri, po kjo majorancë dhe kjo ka nevojë të jap shpjegime qytetarëve. Nuk mund kalohet me neverinë e kryeministit as me faktin e përgjegjësisë personale kur vendimet janë kolegjale dhe ka një përfshirje të gjerë të njerëzve më të ngushtë, më të rëndësishëm të tij në parti dhe në qeveri. Dhe në njëjtën kohë mendoj që duhet jemi të kujdesshëm për të kuptuar se nuk është gjithë biznesi pis. Është ajo pjesë e cila bashkëton simbiozë kriminale me rritjen politike. Por a kanë ndërtuar këto afera, zoti Preçi? Në rastin kur biznesmenet emrohen dhe janë nga enturajë i elitës politike, kuptohet kemi këto rezultate ku deformohet konkurenca, ku elementet që lidhen me respektimin e rregullave shkelen. Rëndësishme është për mendimin tim që të skanohet një kjo situatë dhe dalë përgjegjësia nominale, që nga oferta pa kërkuar, që nga regjistrimi i kompanisë një muaj përpara, që nga përzgjedhja me pikë kompanive që s'kan as para, as eksperiencë, që nga pranimi i ndryshimit të pronësisë kompanive sa po fitojnë tender, dhe kjo është hera parë, ka ndodhur në tender të tjerë, duke filluar me Rapiskanin, që kanë ratifikuar të dy majorancat dhe majta dhe djatha. Si mund të ndodhë kjo?
Si mund të ndodhë kjo? Pra nuk është normale një situatë e tillë. Përse ndodhë në vendin tonë kjo, kjo fenomen tashmë, le themi që është rikthyer, që pohetohet tashmë, por si mund të ndodhë që një kompani të fitoj direkt e para me apo pa kriteret e plotësuara? Po sepse pikrisht vendimarrja është ndikuar politikisht, është vlerë dhe problemi i ligjeve të vlera, pra i vendimarrjeve që qojnë parat, pasurit publike në i drejtim të caktuar, është një problemet shqetësuse, është element i kapjes dhe ndështimit të shtetit dhe nuk mund kalohet me fjalime, me përbuzje të kriticizmit e tjera si këto. Ndërkohë vetë zoti Rama është shprehur që nuk dihet i shqetësuar nga aferat e inceneratorëve, duke ia lënë në dorë drejtësisë, por në fakt vetë zoti Rama e shikon një pjesë të përgjithësisë së kësaj çfarë po ndodh sot me aferat e inceneratorëve, nëse do përqendrohemi këtu. S'pari unë shpreh keqardhjen për pozitën e zotit Rama, sepse është personi politikisht më i mbështetur gjatë 30 viteve të fundit dhe që ia është dhënë mundësia të hyjë në histori si një burë shteti dhe jo si një politikan ambicioz që shkel mbi çdo norm dhe çdo rregull për të konsoliduar dhe për të zgjatur pushtetin e tij. Së dyti duhet thënë që për të qetësisë që shpreh, ndoshta është momenti për të reflektuar thellë, edhe në këtë reflektim nuk duhet përjashtuar as mundësia e zgjedhjeve të parakoshme. Po arrestimet në radhët e ministrave gjithashtu kemi përballë drejtësisë zotin Koka, sot në SPAK kishte dhe hetime të tjera. Si shikoni përfshirjen e shtetit ose themi e zyrtarëve më të rëndësishëm në këto afera dhe si e gjykoni punën e mëtejshme të drejtësisë? Qeveria, pushteti, shteti është përgjegjës për menaxhimin e aseteve publike dhe të fondeve publike. Do thotë është një administratori përkohshëm 40, 8, 10, 12 vjet, aq kohë sa beson qytetari, votuesi, taksapagusi. Dhe nuk është as pronar dhe as vendimarrës arbitrar. Vendimarrjet që dalin jashtë rregullave të shkruara janë dhe mbeten subjektin e shkimit pavarësisht kohës kur ndodhin. Dhe në këtë këndvështrim, kjo që ndodh flet për një përfshirje, për fatkeq, të gjerë, të eksponent dhe më të rëndësishëm të pushtetit, dhe nuk është vendimarrje izoluar e një individi. Në qoftë se bie fjala ndërmerrën 17 akte juridike brenda një 24 ore, kur dihet që për të marrë një tapi shtëpie do presish 2 javë që e ke tënde dhe mund mos ketë asnjë implikim thjesht. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon për vendimarrje të pilotuar, të drejtuar, mbas të cilës qëndrojnë interesa financiare, interesa korruptive dhe është krejtësisht e nxehtshme që nga skanimi që është bërë deri tani kompanive, në fakt është bërë dhe më parë nga agjencia BIRN dhe nga investigator të medias, shifet qartë që këto kompani nuk ishin të tilla, janë krijuara posaçërisht për të zhvatur fondet publike. Nuk kanë pas as kapacitete, as ekspertizë, as më pak para. Gjithçka po bëhet me paratë e shtetit dhe është larguar nga koncepti bazë. Domethënë këto kontrata janë fituar me mashtrim, me mirëkuptimin e zyrtarëve të lartë edhe në dëm të interesave publike. Nuk ka gjykatë që mbron një kontratë, se dëgjova të përmendet fakti që ne respektojmë kontratat të tjera si këto. Nuk ka gjykatë në glob që mbron një kontratë fituar me mashtrim. Është rasti për të ndarë një herë mirë nga kjo e keqe e madhe që ka kapur fyti prej 30 vjetësh vendin tonë. Përveç zotit Koka, mendoni që pjesë e këtyre aferave mund të ketë edhe zyrtarë të tjerë që mund të shkojnë më lart në piramidën e pushtetit? Këtë le të lëmë hetimit, por fakti që eksponent të rëndësishëm të përzgjedhur në pushtet nga zoti Rama atakohen nga drejtësia dhe janë subjekti në shkimit të afërt, në shkimit prej saj, nuk e nxjerr jashtë përgjegjësia dhe vetë zoti Rama dhe në këtë këndvështrim nuk më mjaftohemi me deklarime si përgjegjësia personale të tjera si këto. Përgjegjësia është personale për sa kohë që vendimarrja lidhet me një fushë të ngushtë, po kur bëhet fjalë për vendimarrje kolegjiale që përfshin 3-4 institucione qendrore me radhë, rregullimin e bëjnë vetëm zgjedhjet, e bëjnë vetëm konsulta me qytetarin, por në formën e zgjedhjeve, jo të formularëve. Pra në këtë kuptim është rëndësishme të kuptohet qartë që po shkojmë drejt një situate që meriton qartësim deri në fund, edhe njëkohësisht është vënë në provë vetë drejtësia e re, është vënë në provë çdo qytetar i këtij vendi për të pozicionuar në krah të përbashkës, në krah të cilëshmës, edhe në krah të një ardhme më të mirë, një ardhme europiane për vetë dhe për fëmijët tanë. Keni besim të organet e drejtësisë se do ke një pun të vazhdueshme lidhur me këto afera që disa mbase ende nuk janë zbuluar ose nuk janë diktuar?
Problemi është që ne duhet i rrisim shumë pritshmërit për SPAK-un me 15 prokuror që ka apo me 10 gjyqtar. E rëndësishme është kuptohet që çdo institucion shtetror i ndërtuar mbas kushtetutës dhe të ligjit mund dhe duhet e përsëris të përmbush detyrimet e veta sipas ligjit. Se nëse kemi një agjenci, di fjala agjencinë e konkurrencës, e cila certifikon bashkimet e ndarjes të kompanive dhe pengon situatat monopolistike apo sjellet antimonopol, antikonkurrencë, detyrimisht që përmbushja e detyrës së saj mbron organizatat e tjera shtetërore, pra mbron institucionet e tjera. E njëjta gjë për agjencinë e prokurimit, e njëjta gjë për entet rregullatore të fushave të ndryshme, duke përfshirë ato të mbetjeve. Dhe nëse kemi një kontratë të nënshkruar nga qeveria në rastin e inceneratorëve me një kompani të caktuar, duhet lexuar mirë klauzulat e kontratës, masi po të shohësh kontratën e Fierit, kontratën e Tiranës apo kontratën e Elbasanit, shifet qartë që ka një dorë të zgjatur, ka një ndikim të dukshëm të interesave të kompanive dhe në vetë formulimin e këtyre kontratave, gjë që do të thotë që ka nevojë për një shkundje të mirë për t'i ofruar vërtetës dhe për të distancuar nga pjesa e inkriminuar e administratës. Sot i preqim me qënë se po flasim për këto ndikime që jo pak lidhen me humbje që kanë qytetarët për balë ose vetë buxhetin në shtet. Flasim gjithashtu edhe për rritjen e çmimeve të karburantit kryesisht që ka bërë jo pak buj, le të themi, tek qytetarët, tek bizneset, tek supermarketit që e kanë lënë të domosdoshme. Një rritje diku rreth 200 lek për litër për karburantin. Si e keni parë këto çmime për standardet e vendit tonë? Mendoj që për te asaj që ka thua zyrtarisht nga qeveria dhe eksponentet e saj që jemi në ekonomi tregu, tregu vetë rregullohet e tjerë, vetë rritja e çmimit ekspozon keq funksionimin e tregjeve dhe problematiken serioze që janë akumuluar në këto tregje. Spari tregon që nëse na funksionon rezerva sigurisë dhe rezerva sigurisë është 90 ditë, do thotë që pamërsisht luhatjeve të çmimit sot, mërënda 90 ditër shky çmim si regull duhet të nërshoj shumë pak ose s'duhet të nërshoj, sepse është blerë 90 ditë për para, është blerë pra është më për para dhe 90 ditë mesatare e vjetore të vitit më pashëm për secilin kompani. Këtë do thotë që institucionin përkatës, përgjegjës që regullon tregun, duhet të garantoj që kjo rezervë është edhe përdoret për këtë qëllim. Së dyti duhet të pranuar që tregu ka nevojë për rregullim më të mirë për të nxitur konkurrencën, për të mos lejuar, sepse në ekonominë e tregut është natyrshëm tentohen të formojnë monopole, oligopole, situata të tilla, është rëndësishme të nxitet konkurrenca. Në të njëjtën kohë, detyra e qeverisë është që të mendojë për sot dhe për mot, të mendojë për sot dhe për perspektivën, për të ulur taksat në atë mënyrë që e bëjnë vendin krahasueshëm me vendet e rajonit dhe nuk lejojnë krijohet situata qesharake ku sot vetëm 1/3 e çmimit vjen nga ajo çmimi i importit dhe 2/3 janë taksa, të cilat janë vënë në kohë të ndryshme, në rrethana të ndryshme ku nuk funksionon dhe shteti dhe për herë e më shumë vendi është i pakrahasueshëm me vendet e tjera. Për më tepër, se qeveria duhet mendojë në planin afatmesëm dhe afatgjatë për të inkurajuar përpunimin në vend të naftës që ne prodhojmë, përdorimin përkatës së saj për të diversifikuar burimet e energjisë për të mos lejuar që të përqendrohemi të gjithë në një lloj burimi. Në të njëjtën kohë, duhet pranuar që qeveria ka për detyrë të mendojë për transportin publik për ta përmirësuar, për llojet e tjera transportit, si ai hekur udhor, lumor, detar e tjerë në mënyrë që natyrshëm të mos kemi vetëm rritje çmimesh dhe të cënim më tejshëm të interesit të nivelit të tesës qytetarëve. Pra të mos njenë të pambrojtur. Unë ju falenderoj për këtë intervistë sot që datë në Ora News. Falenderoj juve.